kam informacion unë, nuk e di, vjen një mesazh nga një politolog i rëndësishëm shqiptar. Shkruan 10 libra, shkruan politolog tjetri, se ti shkruan. Atë nuk ka shkruar 10 libra. Atë një njohës i mirë politikës. Po e ul pak atë nivelin e etiketës, po unë e quaj si politolog, e kam e njoh dhe simpatizoj. E thot, "Zhe, është jam i sigurt, do jetë nunci apostolik që do të negocioj krizën." S'ka fuqi njërë, se jemi shtetë lajit. Si mërë s'ka fuqi, që thotë, e ka fuqi rëdhullon. A e ka vizion, kjo krizë do vizion. Ja, Gjuzi e kishte, kam kamera onë, po, Gjuzi kishte vizion, fa, janë tre mundësi, po unë kam i të kadrët. Me emrim, pa, pa, pa. Ja, ta shkëshu, tre mundësit e Ramës. Po, tre mundësit e Ramës. Kemi përvojnë e keqe të sanë e gjidjo së vitit në të shtatë. Don Vincenzo Paglia. Po jo, tani se nuk ka informacioni, është 99.99% i sigur. Jo, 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 është bërë në 97-ën kjo, u thirë Tritansheu, Fatos Nano në Romë, në shkruan, e dimo, dhe kur erdi puna. Edhe funksionoj. Po nuk funksionoj më se... Si funksionoj më u qetsu shtetë. Po u pajtua Shqipria. Nuk u qetsua Shqipria tre ditë para zgjedhjeve. Kushta që su qetsua, mërë? Re, Shqipria u qetsua... U bën zgjedhje, zotëri. Fakt u bën zgjedhje politike. Tani, marveshja e San Egidios është bërë 22 qershor, diçka e tillë. Atëherë kishte marrë fund me marveshjen. Bëma ishte bërë, po jo, po ajo është, ajo është vulë fat. O zotëri, është vulë fat. Tani ajo vulë tani, që është notariale. Nunci apostolik, tani unë po them informacion, ku dhe portali kare, politologu njërë i komunikon zhejt, nunci apostolik do këtë negocioj krizën shqiptarë. Se nunci apostolik që e të ambasadori informacioni, ka ishim kare informacioni dhe kam serozisht. Po jo më Vincenzo Paglia, ta them unë. Nuk tha një i Vincenzo Paglia, nuk e tha si Vincenzo Paglia. Nuk tha me më. Dhe nuk ta arritur asë njërë sukses. Si më është ta arritur sukses? Ta shofim. Ta sovë. Si s'ka rritur së. Ok, adhe, bejdo manë, jo. Mosë më bani fjallën, jemi në fund. Eshte një që kërkon ndëri me respekt dhe e ka. Vedëm ka që? Po kurin në vetë. Po atë kryeministin munges, katolikun, 107. Ok, ba, ti e dakord, o, një sekund. Kujtje, tani fole, je dakord.